Çka do me thon stage 3-shi? Mos më tesh. Stage 3-shi për dallim nga stage 1-shi që i bojnë veç software e te stage 2-shi që i ndrojnë pjesë e arit edhe të shkarkimit, te stage 3-shi ndrojnë pjesë që edhe vetë provojnë fuqi. Tu ja nis prej turbos. Turbo zakonisht ndrohet në dy mënyra, në madhësi ose në shpejtësi. Turbo i madh ka turbo lag, që do më thonë vonon pak deri t'i mrin rrotullimet, ama prodhon shtypje të madhe. Upgrade Turbo i kanë fletushkat e modifikume ku rrotullojnë shpejt, preciz edhe pse janë të vogël. Tash t'juvesi juve, a madhësin, a shpejtësi? Shpejtësia po madhësi, jam për shpejtësi. Masin. Paga të dyja. Masin. Shpejtësi. Paga të dyja. Mund të tatuash të vogël, mund të tatuash të madhe, Paga të dyja. Përveç turbos ndrohet edhe pumpa e karburantit, se kur kemi ma shumë shtypje nga turbo, do të me pas edhe pumpën e karburantit me shtypje ma të madhe. Po për me funksionu ky ndryshim, do të edhe injektor për vnu ma të mlaj. Mos thuj tani... Ne i kemi të vogële, ata e kishin të marrë, ne e kemi këta shumë të vogële dhe u figojshme që të dashme ti msheshme. Tash i kështu performancë motorit, ama son e qet në asfalt pa e modifikuar dhe transmetusin se vesh të rshet. Për që ata do të edhe këti një upgrade mi abo e me përforcu. Kej ky ndryshim rrit performancën edhe temperaturën e motorit, që do me thonë do të edhe me ftov dyqysh. Për që ata ndronë edhe ftofësi me matë mëdhaj ose edhe i shton, për shembull ftofësin e vaj. Tash shpethom edhe njëherë që stage-at nuk kanë ai let shkru, se cili pi definon ndryshimet qysht ka qef. Amo një mojën men, stage 1-shi o veç software, 2-shi është hardware për ajra dhe shkarkim, e 3-shi është për pjesë që prodhojnë fuqi si për shembull turbo. Përveç stage 1-shi, 2-shi, 3-shi, ka edhe 4, 5, amo njëherë peloj me që kaq. Çfarë muti?